Për gjatë nëtë muajve, qytetarët e Shqipërisë dhe Kosovës në pikën e kalimit kufitar të Morinës do të kalojnë pa dokumente identifikimi. Për të lehtësuar lëvizjen nga maji deri në shtator dhe nga nëntori deri në shkurt, në kufirin mes Shqipërisë dhe Kosovës nuk do të ketë kontrole të pasaportave apo kartave të identitetit. E njëta procedurë do të ndiqet edhe për fundjavat e festave. Rishikimi protokollet që deri më sot parashikon televizion e lirë vetëm për gjatë 4 muajve të sezonit turistik, nga qershori deri në shtator, u rinë nënshkruar nga dy ministrat e brendshëm, i Shqipërisë dhe Kosovës. Duke marrë në konsiderat në përgjithësi fluksin rritje të qarkullimit të shtetasë në këtë pikë, si dhe poshtu duke marrë në konsiderat situatën e veçantë gjatë sezonit turistik veror dhe sezonit turistik dimror, për mes sa i mërveshje, do të shmangim radhët e gjata dhe lehtësojmë kushtet e udhëtimit qytetarëve tanë. E të jemi në të njëjtën kohë sa më efikas në luftimin e krimit në vendet tona, por edhe krimit që përfshin të vendet tona. Lehtësojmë kalimin e shtetasve tonë. Pika e kalimit kufitar të Morinës nuk do të jetë vetmja që shqiptarët do të kalojnë pas një dokument identifikimi. Në rishikimin e protokollëve televizijës lirë nga Taulant Balla dhe Xhelal Zveçla, janë edhe ato të Valbonës e Shishtavecit.